Përshëndetje. Tema e sot me sociologjistë të dashur maturan ka të bëjë me lëvizjet shoqërore. Tashmë kaluam ato tema të ndryshimeve të mëdha që vijnë thjesht nga teknologjia, nga ekonomia, nga një shndrim i madh institucioneve shoqërore. Tashmë do kalojmë në një temë që jam e sigurt do keni shumë argumente, do keni shumë informacion, por ndoshta do diskutoni me njëri tjetrin për një pjesë të zhvillimeve sociale ku njerëzit bëhen bashk. Lëvizjet shoqërore janë pikërisht një pjesë e rëndësishme e studimeve sociale sot, sepse përmes tyre ne kuptojmë sa njerëzit bashkëveprojnë në emër të një qëllimi të madh. Sa turma e njerëzve që her pas here na duket e frikshme në rrugë, mund të sjellë ndryshime të mëdha shoqërore, mund të sjellë ndryshimin e një sistemi, ndryshimin e shoqërisë në tërësi. Pikërisht lëvizjet shoqërore dhe kuptimi i tyre në sociologji është një temë e veçantë dhe shumë e rëndësishme, ndoshta e lidhur shumë ngushtë edhe me realitetin shqiptar. Çfarë është një lëvizje shoqërore? Çfarë njerëzve u intereson për të ndryshuar dhe çfarë i bashkon ata në këtë qëllim të përbashkët? Meqëse bashkë kemi zhvilluar dhe orë psikologjie, besoj e keni të qartë sa e rëndësishme është që njerëzit të bëhen bashkë, të kenë një lider, të drejtohen për të bërë një veprim në të mirë të shoqërisë, që në fakt ju kthehet dhe në të mirë të tyre personale. Pikërisht për këtë, sociologët mendojnë që kjo është një veprimtari e turmave të njerëzve, sepse ka brenda një organizim, ka një numër të madh njerëzish, ka udhëheqës, ka lider dhe ka një qëllim shumë të përcaktuar. Nëse një lëvizje shoqërore nuk ka një qëllim të fortë dhe të përcaktuar sakt, ka shumë të ngjarë dhe rrezik që kjo lëvizje të degenerojë dhe të mos arrijë rezultatet dhe qëllimin e saj. Sigurisht, lëvizja shoqërore në fundu fundit ka meritën e madhe të padiskutueshme që ajo sjell ndryshim dhe progres të gjithë shoqërisë. Pa që njerëzit dhe veprimet e tyre në grup nuk mund të ndryshojë shoqëria. Ka disa lloj lëvizje shoqërore. Historia e shoqërisë së njerëzimit na ka dhënë raste pafund për të argumentuar disa nga llojet e lëvizjeve shoqërore dhe pastaj për të folur se si këto lëvizje mund të kenë zhvillim shumë progresiv, cilësor, kanë çuar në risi në shoqëri, ose kanë lënë shoqërinë po në gjendjen e mëparshme ose situatën e mëparshme. Lëvizjet më të rëndësishme që janë rreshtuar të parët nga sociologët dhe që unë në fakt e pëlqej shumë këtë fjalë, janë lëvizjet shoqërore alternative. Ndoshta lëvizja alternative jep mundësi njeriu të zgjedhë. Fjala alternativë është zgjedhje, si në pyetjet e provimit. Që do të thotë, në qoftë se shpërthen një lëvizje, ajo jep mundësi ndryshimi shoqërisë, por jep dhe një alternativë tjetër të dytë për të realizuar njerëzit përmes kësaj lëvizje. Që do të thotë, këto ndryshime të qëndrimeve të njerëzve në lëvizjen alternative, se me këtë ka të bëjë më tepër, do të thotë që njerëzit lën një mënyrë mendësi e sjellje, një mendësi të caktuar të jetës në familje, të punës, të raportit me të tjerë dhe lëvizja shoqërore ndikon në ndryshimin e mendësisë për një zgjedhje tjetër. Le të themi, lëvizjet të tilla alternative janë për shembull lëvizjet që janë bërë qoftë në kuptimin social, psikologjik, po dhe në kuptimin demografik, të shtimit të pakufizuar të popullsisë sot. Janë lëvizje shumë vjeçare që kanë edhe zgjedhje alternative. Nëse krijohet rrezikshmëria, atëre për lindje të pa llogaritshme ose për një numër të madh lindjesh, natyrisht shoqëri shumë të zhvilluara kryen lëvizje reformatore në kuptimin alternativ për të dhënë një alternativë tjetër personave ose për të kufizuar numrin e lindjeve, për procesin e prindërimit, për trajnimet për këtë fushë e kështu me radhë. Do me thënë njerëzve u jepin alternativa të ndryshme për të zvëndësuar mëndësi të caktuara dhe kjo është shumë interesante për mua në fakt të zbatohet në Shqipëri. Ne kemi nevojë për lëvizje masive, alternative për të na dhënë alternativa të reja, punësimi, mendësie, të krijimi të karrierës së suksesshme e tjerë. Kemi lëvizje shoqërore realizuese. Në fakt janë këto lëvizje që janë realizuar praktikisht në historinë e njerëzimit, janë lëvizje ku një numër i madh njerëzish kanë synuar dhe kanë arritur atë çka kanë dëshiruar në lëvizjen shoqërore. Sigurisht këto lëvizje kanë brenda nevojë për një bindje të madhe të individëve. Dhe në pjesën më të madhe të tyre, kanë qenë lëvizje me frymëzim fetar.
bindjet fetare, ju i dini, ne kemi diskutuar bashkë dhe kemi zhvilluar dhe kultin fetar, që do të thotë njerëzit ecin pas karizmës, pas udhëzimit të kultit dhe kryen lëvizje të mëdha realizuese, bëjnë gjëra krejtësisht të reja. Pra kërkohet një bindje që jo gjithmonë është për situata caktuara të jetës, por kërkohet një bindje e madhe personale për të marrë pjesë dhe për të arritur sukses në lëvizjen shoqërore realizuese. Lëvizjet reformatore janë lëvizje që në fakt nuk synojnë përmbysjen e ndryshimit rinësor shoqëror. Janë lëvizje që reformojnë, retushojnë, përmirësojnë, transformojnë pjesë të veçanta të jetës. Këto lëvizje janë shumë të rëndësishme sepse shoqëria njerëzore, sidomos shoqëria jonë në Shqipëri, ka nevojë për ndryshime të mëdha reformash, të cilat ndikojnë në ndryshimin e një fushë të caktuar, themi në edukim, që nuk e prishim komplet sistemin, por përmirësojmë elementë të veçantë të edukimit për të cilat ka nevojë shoqëria. Të tilla lëvizje ndodhin brenda një sistemi shoqëror dhe në fakt rregullojnë pak le të themi të pabarazitë e njerëzve brenda kësaj shoqërie. Aq më tepër që në fushën e drejtësisë, në fushën e legjislacionit, lëvizjet reformuese janë më të dukshme. Sociologët mendojnë që brenda kuadrit të një kushtetute, brenda kuadrit të një sistemi bazë ligjesh, mendohet që reforma, lëvizja reformatore përmirëson disa ligje pa prishur sistemin e përgjithshëm juridik. Sigurisht duke transformuar shoqërinë, pa diskutim, forma e lëvizjes reformiste, reformatore, ndikon shumë në lëvizjen e mendjes së njerëzve, të mundësive të reja dhe sjelljeve të tjera të tyre. Lëvizjet shoqërore revolucionare janë lëvizjet të cilat kërkojnë përmbysjen e një sistemi, të disa rregullave ekzistuese, të disa institucioneve dhe krijimin e institucioneve të reja. Zakonisht, lëvizjet revolucionare mund të jenë edhe të dhunshme përmes revolucionit, mund të jenë dhe paqësore, janë lëvizje që shkaktojnë progres ose regres, por janë lëvizje shumë masive. Njerëzit në këto lëvizje, duke dashur të përmbysin një sistem të caktuar institucional, sigurisht që brenda janë të bindur për një ndryshim të madh shoqëror dhe përrisi edhe në jetën e tyre të përditshme, por dhe në mendësinë e tyre. Lëvizjet revolucionare në përgjithësi, historia na ka dhënë shembuj të lëvizjeve të dhunshme revolucionare, por ndoshta mund të jenë edhe lëvizje që vijnë në mënyrë paqësore, në kuptimin e ndryshimit të menjëhershëm, por që vijnë përmes një ndryshimi të madh në legjislacion, në zhvillimin ekonomik, në zhvillimin e edukimit, shëndetësisë e kështu me radhë. Lëvizjet shoqërore, kur fillojnë dhe deri sa ato janë lëvizjet të cilat realizohen përfundimisht, kalojnë në disa faza. Lëvizjet shoqërore nuk mund të vinë nga hiçi, të dashur maturant, nuk mund të vinë se ne zgjohemi në një ditë të bukur, ose në një ditë jo të bukur, me shi, dhe përpiqemi të mbledhim një turm njerëzish për të realizuar një lëvizje. Lëvizja shoqërore kërkon një përgatitje të madhe të grupit e njerëzve apo turmës e individve që merë pjesë në të. Dhe sigurisht faza e pare, sa e shfaqja e lëvizjes, ose format përgatitore të lëvizjes shoqërore. Aty njerëzit njihen me qëllimin e kësaj lëvizje, kush do marri pjesë, sa veta do jenë. Për fat të keq në Shqipëri kemi patur grupime turmash njerëzish, por që nuk quajnë lëvizje shoqërore. Nuk kanë patur një qëllim të përcaktuar qartë, sepse në qofë se 10 për e tyre në turmë kanë qënë të prirur për një lëvizje shoqërore, 10 të tjerë mund të keqënë thjesht njerës që bëjnë sehirë, që shikojnë, që janë kurios që apo ndodhë në shesh, dhe marrin pjesë një lëvizje pa u përfshirë në qëllimin e saj, që është pjesa më e rëndësishme e lëvizjes shoqërore. Lëvizjet të tilla kërkojnë një përgatitje të madhe dhe në botë, siç janë lëvizjet feministe, lëvizja për të drejtat e njerëzit, për të drejtat e njerëzve me ngjyrë, sidomos, e të tjera, sepse në momentin që lëvizja shfaqet, kërkon patjetër të kalojë tek pjesa e masivizimit të saj. Pra një lëvizje shoqërore është e suksesshme kur ajo ka plot njerëz që marrin pjesë dhe masiviteti tregon mbështetje të audiencës së njerëzve të turmës së shoqërisë për të sjellë ndryshimin. Numri i kësaj lëvizje dhe organizimi i saj ka një vlerë shumë të madhe sepse grupimet dhe ata që drejtojnë liderat e lëvizjes i bindin njerëzit për qëllimin e saj. Dhe sa më bindës të jenë, aq më shumë ndjekës ka lëvizja.
Shembuj të tillë ka plot të protestave paqësorë për të drejtat e grave, për lëvizjen feministe sigurisht në botë, por ka dhe lëvizje të tjera të cilat kanë të bëjnë me reagimet e njerëzve ndaj padrejtësive, ndaj të drejtës, në sistemin e të drejtave të njerëzit, e të tjerë, siç është dhe pamja që ju shihni këtu. Pasi lëvizja është bërë masive, pasi njerëzit kanë marrë pjesë në tubime, në manifestime, në demonstrime për atë qëllim që lëvizja ka, në një fazë të tretë, thonë sociologët, burokratizohet lëvizja. Një pjesë e madhe e udhëzve të saj të rriqen nga masa e turmës dhe ose e lën lëvizjen në mes, ose ajo mbaron, përfundon dhe nuk merret më me të. Zakonisht ndodh që zhvillimi i saj në kohë dhe pjesa se sa udhëheqësit dhe liderat e mbështesin lëvizjen sjell ose sukses ose jo sukses të lëvizjes shoqërore. Dhe në përgjithësi, ka ndodhur që shumë njerëz bëhen e burokratizojnë lëvizjen, merren më shumë me pjesën zyrtare të atyre që drejtojnë dhe harrojnë që turma ka nevojë për drejtim, ka nevojë për shpjegim, ka nevojë për të realizuar qëllimin përfundimtar të lëvizjes, por ndoshta edhe për t'i treguar çfarë është bërë dhe çfarë duhet vazhdojmë. Kjo është shumë e rëndësishme në lëvizjen shoqërore, sepse mënyrë mbas burokratizimit vjen rënja. Fundi i lëvizjes shoqërore. Dhe sigurisht, çdo lëvizje ka fillimin, ka dhe fundin. Fundi mund të jetë i lumtur, i kënaqshëm, i realizuar, por mund të jetë edhe një fund që vjen për disa arsye. Prandaj, pyetja që sociologët bëjnë është pse vemi tek rënja dhe pse përfundon një lëvizje shoqërore. E para dhe më ajo që ne dëshirojmë të jetë, është që lëvizja shoqërore mund të ketë qenë e suksesshme. Pra, objektivi që turma e njerëzve kishte në brenda lëvizjes shoqërore u realizua. Pra, nuk ka më çështje, s'ka më problem që ne të dalim të demonstrojmë ose të kryejmë një lëvizje tjetër, për sa kohë realizuam atë që kishim qëllim kur filloi lëvizja shoqërore. Së dyti, kjo lëvizje mund të ketë një shkak shumë të rëndësishëm, ka ndodhur shpesh në lëvizjet shoqërore, pa aftësia e njerëzve që drejtojnë lëvizjen shoqërore për ta çuar atë deri në fund. Ne përmendëm edhe herën e kaluar që pjesa e njerëzve që drejtojnë lëvizjen, pjesa atyre që janë lider të lëvizjes, është shumë e rëndësishme. Ndonjëherë karizma e personave udhëheqës i bën njerëzit ta duan lëvizjen. E nxjerr në rrugë personin, një person karizmatik, një person që tregon qëllimin e lëvizjes, çfarë do arrihet përmes saj, i frymëzon psikologjikisht njerëzit, ta ndjekin pas. Nëse ka paftësi, lëvizja mund të degeneroj, mund të ndërpritet, mund të bjerë dhe mund të përfundoj paralizuar qëllimin e saj. Një shkak tjetër mund të jetë korruptimi i drejtuesve të lëvizjes shoqërore. Shpeshherë ndodh që njerëz që kanë marrë pjesë në lëvizje dhe kanë qenë udhëheqës, bëjnë alternativa korruptive, ndoshta dhe sjellje korruptive me shtetin. Realizojnë qëllimet e tyre personale, krijojnë lidhje personale, krijojnë një audiencë personale të pëlqyeshme dhe stopojnë aty. Ndërkohë që njerëzve u është deklaruar tjetër gjë, drejtuesit korruptohen dhe ata e degenerojnë lëvizjen dhe e tradhtojnë atë. Kjo është një nga rastet ku shumë lëvizje edhe në botë kanë pësuar rënje dhe kanë përfunduar sepse drejtuesit e tyre nuk kanë qenë korrekt deri në fund dhe janë marrë vesh, le të themi, në Shqipëri ndodh pa diskutim ka ndodhur disa herë që korruptimi i drejtuesve të lëvizjes me institucionet shtetërore pengon lëvizjen shoqërore dhe njerëzit nuk e ndjekin më pas këtë person. Një arsye fundit mund të jetë që lëvizja shoqërore shpeshherë mund të jetë viktimizuar nga dhuna e shtetit, nga institucionet policore në një vend, të cilat nuk lejojnë tubime, manifestime dhe nga frika e ndëshkimit njerëzit të rriqen nga lëvizja shoqërore dhe ajo e ndërpret aktivitetin e saj. Pra, mund të ndodhin të gjitha këto shkaqe, unë shpresoj të jetë gjithmonë e para. Nëse lëvizja arrin sukses, ajo nuk ka më pse të ekzistojë dhe bota ecën përpara përmes lëvizjeve shoqërore. Faleminderit për vëmendjen tuaj.